Marin Barleti është padyshim shkrimtari dhe humanisti më i madh i Mesjetës. Ai lindi rreth vitit 1460 në Shkodër dhe ishte teolog dhe prift katolik e historian. E u bë një ndër më të mëdhenj të letërsisë së vjetër shqipe. Për jetën e tij dihet në fakt shumë pak. Nga të dhënat që disponojnë enciklopedit, mësohet se në moshë të re, në vitin 1478, mori pjesë në rrethimin e parë të Shkodrës, kur ky qytet u sulmua për herë të parë nga Osmanët. Vepra e tij kryesore është historia e Skënderbeut, pavarësisht nga një vargë dobësish, që janë karakteristike në përgjithësi për historiografinë humaniste, siç është fryma panegjirike, fjalimet egzaltuese që u vijnë në gojë heronjve, imitimi autorëve klasik deri në hollësi, pavarësisht nga pasaktësitë kronologjike dhe mungesa e të dhënave për faza e ngjarje të tjera, veprat e Marin Barletit qëndrojnë si një burim i dorës së parë të pazëvendësueshëm për historinë e shekullit të 15 të Shqipërisë, si dhe të Evropës juglindore.